Mirë mbrëma dhe mirë se po takohemi edhe këtë të martë të gjithë ju shikues të emisionit Një jetë në një orë. Sonte do të bashkëbisedoj me profesorin Ragip Ballata, me njeriun I cili studioi e hulumtoi arkivat e komunës sonë, shkollës shqipe dhe u përpoq të vënë pa mësuesin shqipe në komunën tonë, por përgjithsisht edhe më gjerë. Njeriun I cili vazhdon të jetë aktiv në shoqatën e intelektualëve. Personalitetin I cili përmes kumtesave të tij ndër vite ka ngritur shumë çështje me rëndësi për kulturën, arsimin, ekonominë dhe gjithçka që lidhet me Kosovën tonë përgjithsisht. Kjo na jep të kuptojmë se personin të cilin e kam para, kam kënaqësinë dhe ndihem e nderuar të bashkëbisedoj me të kthehemi në kohë dhe të shohim se cila ka qenë jeta e tij dhe çfarë ka shoqëruar rrugtimin e tij jetësor. Profesor, mirë se erdhët dhe faleminderit. Mirë se jetëm, faleminderit për ftesën dhe mundësinë. Ju shohim shumë aktiv, qoftë në shoqatën e intelektualëve, qoftë në bashkim me veteranët e arsimit. Kjo na jep të kuptojmë se ju përkundër moshës doni ta shfrytëzoni këtë pjesën e moshës së tretë në mënyrë shumë aktive për të vendosur para gjeneratës së re, para brezit të ri, shumë informacione që lidhen me arsimimin shqip. Sa ju përmbush kjo në këtë moshë? Po, unë në fakt me shkrime merrem nga viti 1974. 1974. Kom qenë, aty kom shkrimin e parë në Shkëndi dhe kom qenë bashkëpunëtor I Shkëndis. Do më thonë, ke mbushur 50 vite krimtari. 50 vite, kom pas 50 vjetore në shkrimit të parë. Profesor, sot jemi bashkë që të flasim edhe diskutojmë për pjesën e jetës suaj. Nëse jeni gati, kemi disa fotografi, kemi zgjedhur bashkë, kuptohet, dhe do të fillojmë nga e para për të kuptuar se çfarë ka shoqëruar ose cilat janë ato ngjarjet më të rëndësishme në jetën tuaj. Lusim Regjin të na prezantoj edhe fotografinë e parë, e pastaj ne do ta nisim me këtë fotografi. Kush janë këta persona në këtë fotografi, profesor? Po, në bazë të emisioneve t'juja që I kom pa që I keni organizu, gjithnjë kanë qenë të përparume ato. Edhe mora, si më thonë, mesazhin se si me I rendit ato fotografi, nga mosha feminore edhe se aty nis gjithçka. Kështu që kjo është një pjesë e një fotografie më të madhe, po për ta, se është mjaft e vogël edhe po e kom rrudh, nuk janë domethënë pjesë të tjerë të familjes, se me Axhen kemi jetu me një familje, 12 antarë familjes. Këtu domethënë jam une që ky fëmijë I vogël. Ky vogël këtu, po. Diku 3 vjeç duhet të jetë, se kjo është fotografi e Zherkas, Ahmet Zherkas, po, është e vitit 1950. Do më thonë diku 3 vjetë e gjysë nashta këtu pare kom qenë, se nuk është shënume është 1950, po I bjetë, do më thonë 3 vjetë 2-3 mujë. Baba është, po, gjyshja është, ka qenë gjallë, po, edhe këtu 2 vllaznit. Duke sigur I ati pas ka qenë 7 lartë. Po. Të paktën nga kjo foto. 7 lartë edhe në atë kohë, do më thonë, shumice e në marrë me zeje të ndryshme, po, edhe një kohë ka qenë si berber, po, të frizerat e atërshëm, një kohë të shkur, po, mandene ka ona dajve e ka marrë atë zejen e ka përvesu të mbathtarit. Çfarë zeje është kjo? Në Alban I bje, sigurisht turqisht është ajo fjalë, apo serbisht, po, do më thonë mbathtar, me math kuajve atë patkonin
kijeve, se atyre me ato është punu toka. Kështu që i dëmtojnë ma shpesh kuajve edhe qatë mu kujtohet se kom dalë edhe unë në qashit vogël e ka pas atë hapësiren ku ka punu, kështu që majnë manë ato. Si e përshkruna atë fëmirin tuaj, profesor? Si ka qenë ajo? Çfarë mban mend nga ato ko? Sepse duket sikur fëmijët e zanatlinëve në atë kohë ekonomikisht kanë qëndruar mirë kur kanë qenë zanatlinë. Për dallim prej shtres pjesës tjetër të shoqërisë. Është fakt. Do më thonë, 12 antar familjes kemi jetu, do më thonë, 7 nga prindet e mi dhe 5 nga Agja. Nga Agja. Ata së bashku kanë punu dhe kemi jetu me një sofrë e mirit. Harmonia ka qenë nivel, 2 konatat që kanë qenë nona jeme dhe gruja Agjës. Nona jeme ka qenë ma vjetër, se ma i madhë baba jam se sa Agja. Ajo ka qenë, do më thonë, edhe quishim India madhe, do më thonë, nona madhe. E ka pasat autoritetin e edhe organizimin, do më thonë. Edhe baba ka qenë, do më thonë, krye familjar. Kështu që ka pas një harmoni, do më thonë, kështu pa lohatshme kanë qenë. Këta kanë qenë, në fakt, edhe si ndjekshës të Shehbanit në atë kohë. Shehbani, se ja 2-3 Shehbana ma të ri, po ai ma i vjetri që ka qenë, kanë shku një herë ose 2 herë një javë kanë shku, kur nuk ka ndodhë që me qenë të derë, s'ka ndodhë ajo kur e herë. Kështu që kanë pas kujdes atyre, edhe në për këto ndejat ose takimet me karakter fetar. Të këtyre objekteve të kultit, ka pas kujdes, sjellja kanë qenë edhe kanë pas një mision të mirë, si më thonë, të komunikimit për fallet, për parimin e familjes, për parimin e shoqërisë, po më ne ka pas edhe tema kombëtare që janë trajtu. Unë e kom, si fëmijë, manë krejt 1-2 herë kom qenë aty. Një prej herëve ka qenë ajo rituali që një herë në vjetë që shpohen. Baba em edhe baba i Ismet Pes janë konë vetëm këta 2 që kanë mujtë me i përdor ato. Gjithë më është dukur interesant ky proces. E kam përcjellur shumë. Një herë krejt. Unë si fëmijë e kam përcjellur më shumë se kisha një teqa aty afër lagjës ku banoja, edhe shumë duke interesant si arrinin ta realizonin atë proces. E spjegoj, me që si jemi kështu shkurt, e spjegoj, ka spjegu edhe mjekët se si do më thonë se une kur flesha në gjumë, do më thonë si fëmijë aty afër, ja preksha këtu, një loj si drejs, po jo që i rrjet ke gjaku, do më thonë. Në atë ritualin e ziqëri që quajnë, që kalon 1 orë pa tepër, në lëvizje, me ato veglat, instrumentet që duhet, edhe me këto si ngija, si gjilpona që janë ato të mëdhaja, i kompanë me sy, jo të varë në mur aty edhe ndë eksistojnë. Do më thonë, gjaku gati që largohet prej ekstremiteteve, prej këtyre pjesëve të holla, se edhe këtu është shpojnë. Këtu është shpojnë, muskullin, do më thonë, këtu e cecin të nene. Edhe këtu me dalë. Tjetër edhe në fytë këtu, nëse se nuk është nështë këtu për pozionu, por shka që asaj edhe nuk del, do më thonë, nuk del gjaku, shpohet. Shumë interesant duket, shumë interesant. E bukur kjo fotografi, kalojmë të një tjetër profesor, shofim se tash këtu një mosh krejt tjetër. Nga fillorja nuk kom fotografi. Nga fatkesisht nuk kom, këtu jemi në vitin e fundit. Të shkollës së mesme. Të gjimnazit, të gjimnazit me profesor Besimin, këta shokët e klasë, unë jem poshtë. Profesor Besim Bokshi, apo? Unë e këtu jem poshtë, avokat Gjevdet Knusi, avokat Zudi Agjemi,
profesor Ismet Bajraktari, ka vdek, po, doktor i shkenca biologjike, edhe Gjafer Saatqiu. Po. Trego pak, profesor, për këtë rininë e atëhershme, për këta gjimnazistët e viteve të dikurshme. Kujtohet, na kemi pas klasa jonë ka qenë në korridorin poshtë, do më thonë si t'himen objektin e vjetër, po, jonë të mëjtë, po, në të djathtë, po. Atje në fund ka qenë një lloj si depo, si depo e shkollës për arkivin me zgaboshë, po. E aty kemi pas klasën, edhe më kujtohet, do më thonë se sa qysh kemi qenë në si zansa, po, më kujtohet, një ose dy prej orëve, se 4-5 orë kemi pas gjuhës shqipe, një ose dy prej orëve kemi pas orën e parë gjuhës shqipe. E më kujtohet, edhe qaq ka qenë, do më thonë, vetdia e ngritur të ne, edhe respekti për profesor, sa që se profesor Besimi ka pas zakon u vanoke. Ato orët e parë, më kujtohet. Ne të gjithë ishim në përbanka ullë edhe materialet për pare. Të hapura, do më thonë duke e pritur. Po. Do më thonë nuk ishtë nevoj me arë dikush më thonë mos bëni zhurmë të shka. Si që ndodhë sot. Po. Aty që ndëshim, ka ndodhë, do më thonë 15 minuta, 20 minuta, po. Nuk është kjo për ta nënvlerësu kujdesin e profesor Besimit, se jashtëzakonisht e kom bili në ato librat tjera ma vonshme, e kom të portretizuar profesor Besimi, se është i brezit të tretë. Pra aty, se kom brezin e parë, edhe dytin e kom me një libër. Brezin e tretë, me qenë se vinë, si më dhanë sa të shtu, po, e kom në libër tjetër, po, ma vonë, që jenë botu ato. Por nuk kom të rujtëra një pjesë kështu taktuk sine, kësi heri fata mundësi që të më i vronë. Faleminderit shumë për kujdesin. Nuk kom morë krejt, jenë shpërndane, jenë ka vite. Kështu që profesor Besimi është, do më thonë, një pjesë shkollimit e ka kryinë në Shqipëri, po, me prind. Bile, kur kanë shku prind profesor Besimit, profesor Besimi si fëmijë me një kosh të kalit. Kurse kënene një fëmijë tjetër i prindve, po që kanë marrë rrugën për me largu për në Shqipëri. Sakrifice, qëfar lodhje. Kështu që është në atë biografi aty kur kom bo. Se kom pas fat që i kom përveç arkivave, kom edhe arkivin e gjallë. Njerëzit që kanë qenë vjetër, i kom taku, kom zhvillubi se intervista dhe i kom ledhë. Interviste dorës parë në një farë forme. Profesor, dilnit ju mbrëmjet të rinjtë asaj kohë, cilat kanë qenë ato aktivitetet e juja jashtë-shkollore? Po, nëse keni pa fotografit, tash... Po, do të shkojmë rradha që njërën pas tjetërës, po, së ta shpenzojmë. Shumë bukur, kalojmë të... Para kësaj fotografie, do më thonë, është ai grupi muzikor që është... Po. Kalojmë të fotografia tjetër? Këtu e kemi. Tu do më thonë, në fund vitit 2 dhe në fillim vitit 3, do më thonë, është themelu grupi muzikor i parë në Kosovë. Grupi muzikor i parë i Kosovë? Edhe menoj që edhe është edhe në trojet shqiptare, po, se nuk, do më thonë, Shqipëri ose ka qenë tjetër regjim, po, edhe në këto pjesë shqiptarët Macedonisë edhe Serbisë jo, kështu që edhe është shkru për to. Si quaj ky grup? Po. Etash quaj Farazimus. Farazimus. Që shqipje kjo anglisht, po, për më duk edhe pak si italisht, si anglisht. Po në fakt, është nga dy shkronjat e para të emrave tonë. Edhe propozimi imi është që ta asin e masi, se kem pas njëherë shkendijat e arta. Mirë po,
ajo duke jo e binse dhe e bom këtë... Trego pak për këtë grup kush janë këta njerëz. Fadil Grezda. Është ma i vjetër se na, ky ka qenë iniciatori, sepse tu qenë ma i vjetër 3-4 vjetë dhe tu qenë nxënës i shkollës teknike në Mitrovic. Mitrovic aty ka tu qenë qyteti ma i veriut, kanë ardhë, si më thonë, sinjale të bit muzikës në atë kohë, nga Beatlesit, por ne quhet bit muzika jo, se ju i një re, nuk e keni përjetu, po ka qenë një periudhë jashtëzakonisht interesante që e ka kthy edhe rinin, edhe ka ngjall, domethënë me kuptu perëndimin, përparimin, domethënë perëndimor, po edhe këto drejtimet e muzikës, po. Përveç italianës ma heret, po, mandene ka vazhdu edhe bit muzika angleze, amerikane, po. Pra, Fadil Greza është ai iniciatori që në një farë mënyre ka shku duke identifiku në qytet se kënd mundet për me asine. Tu qenë une të pas 3 vllaznit, do më thonë që jenë marrë me muzikë. Vlani e komantarë të Akademisë Shkenca dhe të Arteve, është kompozitor, i ka rreth 150 vepra muzikore, Mane vlau tjetër i saja poshtë me gitarë, me këto Shoshrin Hajdardushje, po Ganimet Tërbeshi ka performu. Dhe Selameu, po ashtu që ka vdek, po, Selameu ka qenë burist, do më thonë, ka pas burin në shkollën e muzikës, shkollën e mesme në Prizren, sepse, si që dini në shkollë të muzikës, përveç landëve tjera, duhet edhe një landë të ngusht, që është instrument i ngusht, po, burin e ka pas, por edhe gitarës i ka ra. Kështu që edhe unë të qenë aty, po, nuk mësha me i ka sa gjane edhe kështu që por me kalimin e kohës, me daljen e obligimeve tjera, po, dikush 70, 100, 200, 300 jemi, si më thonë, kemi hesht e aktivitetin. Se të gjithë jam me studime, jam me familje, jam me punë, edhe si u mirë pritet aso kohë? Po, ka qenë shumë interesant. Sollë diçka të re të rinia asaj kohë. Pra, Fadili, Ragipi, Nelta, Ragipi, Ziaja, Zia Betullahu, Zia Bureko quhet, është në lagjen të ka pas shtëpinë, nuk e di ju ku keni banu për para, ose tash nuk e di, por atje ku është kjo pjesa fakultetit, pjesa qabrastit aty. Po, aty kom banu unë e dikur. Të Vokshit, të Shefqet Vokshit. Mrapa, ne, do më thënë hymjer. Në pjesën tjetër, fiks aty ofër kom banu. Aty, njëherë krejt kemi qenë aty në shtëpinë e tine, po, se ma shumë më mledhshim në shtëpinë e Fadilit. Se ky ma i madhë, kishte autoritet në shtëpi, edhe për të dëgjoshin. A u bët ju grup më i kërkuar, më simpatik nga tritë dhe treja të asaj kohë? Kemi marrë pjesë edhe në Prizren, kemi pas thirrje në kombinatin e tekstilit me rastin e festave, vitit të ri, po, aty kom fotografie dhe tjera, po isha i kufizum. Natyrisht në numër. Më thonë një eksperiencë mirë, profesor, interesante. Edhe kemi marrë pjesë edhe me një gitariat në Serbi. Nuk më kujtohet, por është quajtur gitariata e tekstilistëve. Serbisht do më thonë, por për këtë shqip, gitariata, kemi marrë pjesë në asine. Pra, Muslia o poshtë, Musli Pozhegu. Musli Pozhegu, teknik i tekstilit është, po me... Që ju tregojmë gjeneratave të reja, se sa vite më herë ka pas tri që kanë bërë grupe muzikore. Do më thonë 64-shit, kemi fillu, po edhe në fillim 65-shit, se kemi pas 50 vjetorin, tash ma vonë e shini, edhe 60 vjetorin, por në heshtë e kështu jemi ullë. A 50 vjetorin e kemi kremtu kështu me publik. Shumë e bukër kjo. Sa i mirë është kjo emision që sjell informata që nuk i dinë të tjerët, kanë kaluar në heshtje disa.
Shumë e bukur, kalojmë të fotografia tjetër. Këtu jam, do më thonë, në student i shkollës lartë, se unë mas pare kom studiu shkollën lartë në Prishtinë, grupin e batit, por ka pas shumë lanë. Shumë lanë, por jam i lumtur që kom pas rast me studiu, kemi pas profesora shumë të denjë. Lanë ka pas shumë sa fakulteti. Sa një fakultet ka pas landë. Më kujtohet si landë mësimore, kemi pas në gjimnaz. Bazat e arsimimit teknik, po, batu quke. Ma ne, me kalimin e kohës, me këto ndrimet pedagogjike, po, është qujtë... Si ishte për ty kjo jeta studentore? Këtu do më thonë, të këto objektet konviktet, po, ishim një rast, ishim dalë me shëtit, me Jusuf Meqen, se gjenerat edhe në gjimnaz, po a i ka studiu pedagogjin, gazetar sigurisht e njefni, Jusuf Meqen. Jete kemi pas në studio. Kështu që a i më ka fotografu, po. Isha edhe me Agim Qelen. Agim Qelen, po. Se e kom një fotografi me tret, po. Edhe Agimin e unë e njoh. mora pak këto si ma ofre, është pak si ma madhe, e mora që ta, që si jam duk, do më thonë si student. Profesor, kjo jeta studentore më duket është kapitulli ma i rëndësishëm. Gjatë qësaj kohë kemi pas na kemi performu, do më thonë. Do më thonë i bjen janë 11-12 vjetë që kemi performu. Kemi pas edhe në rastet e shkollave të mesme, mramjet e maturës. Pra, ka qenë një, do më thonë, mendoj që një përparim, një kulturë shumë, jo si tash si, edhe mashkët për fëkcejnë sukur femna. Do më thonë ka qenë një... Pra, në atyre, do më thonë, edhe me shoqet e shkollës, me shoqet, po, do më thonë, kemi këty, nuk ka pas, do më thonë, nuk ka pas hezitime se mes po ofendohen, po keqpërdoren shoqëria, po keqpërdoren, apo vehen në shaj në thumë në një kritike për dikujne. Do më thonë, ajo s'ka ndodhë. Ka qenë një mitësi e pastër, po pretendoni të thoni. Një mitësi e pastër, edhe kuj kemi majtë ato takime. Ne matinej që ushim se paradite e bëshim në orën 11. Në orën 11, në salën, atëhere ka qenë sala e universitetit të punëtorve, kështu është qyte. A dini ku është ajo salë? Jo. Ta shtej u të kryqi ku është teqja e Bektashive, që dalim në qashin e madhe aty, në pjesën e ngusht, aty në qashk, mas luftës, aty ke bo një loj qendër i rinore me zgabosha. Po, afer... Po, është objekti aty, pak ma të nejne... Po, të teqja Bektashive tutje, për qartë, po. E vërtet, qendër rinore ka qeni, po, sakt. Aty ka qenë sala madhe, ka qenë edhe lidhja socialiste zyrët kanë qenë. Po. Aty, do më thonë, kemi pas mbështetjen edhe drejtorisë kulturës. Ka qenë Domi, Kasim Domi ka qenë drejtori i kulturës. Në atë kohë. A besoni, ai ka dalë edhe të shtunë edhe dileve në palatin e kulturës, atërë ka qenë i vogël, shtëpia kulturës, po, në kanë mundësu për ushtrime, po, për ushtrime edhe në kanë dhonë atë zmadhusën, në kanë huazu, se në fillim i kemi marrë 2 radje, po, me qenë se kështu, s'kemi pas, do më thonë, atë teknikë, s'kemi pas mikrofona, pra, për më ndigju zoni, i gitarëve elektrike, ne i kyçim rapa aty që kanë një hymje në radjet e atërsme, po, edhe kështu që zoni i shohet radios, edhe prej 2 radjeve, ishte, ma nejne, patëm mirë kuptim edhe na kanë dhonë zmadhusen, aty në zmadhuse me altoparlanta. U përmirësun kushtet. Shumë e mirë. Kalojmë të fotografia tjetër. Këtu është viti i parë i punës. Në 70, në 69. Ku ishte ajo shkolla? Shkolla e Mindorakut.
Në që shkollën është busti e Mindurakut, po, do më thonë, ka qenë me të vërtet një kujdes i madh i institucioneve arsimore në atë kohë edhe komunës e tjerë. Kuptohet. Një kujdes pa asnjë lloj vërejtje. Për shembull, si më thonë si arsimtari që ka dhënë batin, Ibrahim Vula ka pas mu përgatit për me dalë në penzion. Po. Pra, 1 vjet pa dalë në penzion, e kanë siguru kuadrin për ta zavendësuar. Çfarë rregulli. E kanë siguru kuadrin. Edhe, do më thonë... Mos humbet as një orë. Një pjesë të orëve, unë i ka marrë i ndjeri Ibrahim Vula, kurse një pjesë të orëve une, për plotësim orësh e ka vazhdu, i ka marrë të paraleleve serbe. Ibrahim Vula, se ka qenë i pjekur dhe i asine ka njoft gjuhën, po, kurse une për plotësim orëve një pjesë, pra batë një pjesë këmë pas fizik. Kështu që praktikisht, jo, është një kujdes në drejtim. Si tu duk ajo periudha e parë ose vitet e para të mësimdhënies? A kishe ndonjë mësimdhënës model që doje të adaptoje në punën tuaj? Apo çdo gjë e lije duke ndërtuar ngadalë atë stilin e përgatitjet qyshën studime ishit nivelin shumë të lartë. Po. Përgatitjet. Për shembull, e kemi pas profesorin e pedagogjisë, tash momentalisht mos vënona për me sene, por ai në mësike edhe qysh me hec në kurthimën në klasë. Qëndrimi. Pamja, dukja, po. Kur më ullë e mi shënu ditarin. Do më thonë, gjdo detalj, do më thonë, është tajtu, është studiu mirë, për më kryu, do më thonë, ai shtimungi, për me marë përqëndrimin, do më thonë, e nëzasat. Këtu e nëzasat e me që të gjithë këta, gjithë kjo gjenerat, jë ndalë në pension. Kjo, do më thonë, ta që janë këtu, sot janë të pensionuar. Tash këtu ka figura shumë të qmuara. Ajtë profesor na kujton do njëri. Njëni për tëre, për shemull, po, është Gjelal Hoxha. Gjelal Hoxha. Gjelal Hoxha. Arkitekti shumë i respektuar. E njëf djalin e ti, Ronin, punoj me të bashkë. Pra ndaj... Edhe, do më thonë, ka qenë drejtoresh e drejtorisë kulturës, apo e arsimit ka qenë. Arsimit. Dzërza, para, do më thonë, njerë mas luftës. Njerë mas luftës. Sepse e kam mbështet atë librin e parë, 2009 që e kam botu, po, familjare. Silvana, mos po mendon Silvana, po. Që i përshëndes për këtu nëse përcjell të gjithë këta nxënësa i përshëndes se se si janë ullur, sa me rregull, sa me shije. Sa me shije. Sa bukur, një kujtimi bukur. Edhe ku është bo fotografia, në anën e djathtë maj vjetri, do më thonë, si më thonë, ta quj mentorin tim, po, e unë anë një regull i mirë. Ka shumë figura, po, shumë figura këtu, po. Kur ta shojnë vetën, besoj që... Këtu është Daud Husi, është mjeshtër automekanik, i automjetër, shumë punëtor, shumë i vishëm, po... Shumë e bukur. Ka mjerisht për shembull që edhe ka që nështë edhe ka ndru jetë në njeni, po nuk jemi sigur, po...
E bukur kjo. Kalojmë te fotografia tjetër, sa mirë që i mban mend profesor këta emra, shumë interesante. Kështu duket. Këtu jemi, domethënë, shokë që domethënë janë 5 këtu, po janë edhe një 2 a 3 që nuk janë. Hajtë na përmend me emra, nuk janë fotografi, po. Nuk janë fotografi, na mas nga se jemi pjesa më e madhe, jemi të një lagje. Lagja ku është Ura Taliqit, nga lagja Mulla Jusuf, që vim tek nene për më shku në spital, urën që kalojnë, që aty ka qenë një furë për para, dhe aty jeni takuar. Po, edhe aty ka qenë një lloj sheshi, se s'ka pas komunikacion, edhe aty i kemi kalu feminin edhe rinin, domethënë. Ato mashe klince, ato lojnat me tope, ku ta diune, ajo nuk po shalan prince që ishte ato lojnat në atë kohë, kishin edhe më të mëdhaj njerëz që neve na mësojshin. Ka pas rast që edhe na mësojshin për mu grind. Po jo mu grind kështu, veç mu ka për të zunash me asine. Ju kanë stërvit në një farë formë. Ma vjetër. Ka pas të gjelprim aty, kanë qenë 2 lisa, edhe nëse këtu do më thonë, jemi shumica që kemi pas rast të foto, jo Zherka, po këtu Manal që është kjo Roka? Roka, po. Të Roka, edhe aty jemi fotografu. Jemi fotografu, 2 fotografi kemi bo, njënin kështu pa robe, e tjetën me robe. E kemi kujtim. Kush janë këta për kurrejtje? Ata shokë që jemi, do më thonë një 10-12, deri vonë, deri do më thonë mas luftës, diku deri ka 2010 parafrasisht, jemi taku çdo 2 ditë në shtune. Edhe kemi pas merën, ta zonë, unë të unreni, po këtë shtune. Pas 2 shtuneve ajo menyja, ajo organizimi ka qenë i njëjtë, do më thonë, i menysë, si më thonë. Nga përgatitja familjarve. Po jo dikush më shumë, dikush më pak që më unë 2 t'i keq. 2 javë ma vonë të ju shemull, edhe të tjetër. Do më thonë me gra. Edhe aty, natyrisht, familjarët, ase shtëpia aty, jo kohë të bashku. Po, kuptohet. Pra, e çdo 2 javë jemi mbledhur. Edhe asnjëherë nuk ka pas më ndodh me dikush. Ose po, ne kemi pas me një lloj kufiri, me një lloj respekti, kemi respektu atë çështje. E tash, pra unë jam, nëse pi kuptoni ku jam unë, ku jam? Ky 2 ti këtu? Po, ai ti po. Mirë shumë. Pra, atë më qenë se unë nisa prej me, këtu është Agron Muhaxhiri. Djali Isa Haxhis, atëherë u quke Isa Haxhi apo Muhaxhiri, janë të ardhën nga pjesa e Serbish, me rastin e shpërnguleve të atërë. Muhaxhir, po, i kamet. Këtu është momentalisht është jeton në Kanadë. Këtu është Gali Murtezaja që ka ndru jetë. Ma mori mendja e një uftakse. Po, Faton Juniku, po ashtu në Mustafa Bakia ka punu, njëtën degë me mu e ka pas. Po, ka ndru jetë. Mazlom Grezda, ma i riu ka qenë Mazlomi, po, edhe i ka ndru jetë. Gjevat Patoku, profesori fizikës në gjimnaz, po, ka ndru jetë. Ismet Regja është gjallë, Masar Rahmoni është gjallë, Dervish Rahmon djeli Agjës, po, ka ndru jetë. Pra, këta dy i kom pas fqi une. Po. Një mur edhe me atë Deriçken, prallaz që është quajtur, po. Shtëpinë e përzime, një gjithme. Ka pas rast kërë kam qenë fëmi, po, babaj i Masarit, mdojke nuk e di, po, edhe dushek aty, se i vjetër. Po. Shumë e bukur, kalojmë të fotografia tjetër. Shumë interesante, sa kujtime të bukra. E tash,
Kështu është martesa, do më thonë. Po, nusja shtëpis, po. Vjen një periudhë tjetër, tash, duhet me mendu pak për krijimin e familjes. Kjo është shtëpia e vjetër, po, që tash nuk është mo se është gjysa, se s'kishim shkame da shumë aty. Gjysa Hoxhës e ka shritë se kanë shku në Prishtinë. Kjo gjysa jonë, po ashtu shka met aty, ajo met ku që shriq, po, që kroni e pëshet që përshijet aty. Kjo është, do më thonë, në 72 me martu, po, shoqja ime Zëgjane, po, Bardonici, ka punu si motër medicinale, të dhëmët. Aty, kjo është aty hymja koridori, do më thonë, dhe objekti vjetë. Cilat kanë qenë të mirat e familjes suaj me martesën me zonjën? Po, të mirat, po, tash kështu. Ose qëfar mësove nga bashkjetesa me të? Vllai i madh, do më thonë, një 2-13 vjeta pasëmejt dalim, po, a martua dhe në shtëpit vetë, po, dalë ka marrë shtëpi, po, vllai i dytë, Zëqërjaja, me qenë se unë jam martu para Zëqërjas, sepse a ishte në studime në Ljubljana dhe kishte... Ambicje tjera. Po, kishte edhe martu mjaft pak ma vonë, po. Mëzga bofsha, une jam martu para vllaut dytë edhe para vllaut tretë. Po. Kështu që, që me qenë se ishte pyetja aty, po filloj, do më thonë, një ndryshim, do më thonë, në familje, e kishim, do më thonë, njusën, po në shpi, po me në atyre markedora, shërbimet si që janë si zakonshme, që përshin edhe veshja, si ka qenë atyre veshja. Qëfar tipi bashkëshortit keni qenë ju? Po, na jemi në njëtin shej të horoskopit. Edhe, po, Shkorpion, do më thonë. A i keni ato karakteristikat e përbashta, do më thonë? Po, ata krajherë grindën. Se nuk e lojë atë një një tjetër. Janë të kundërta. Po mirë, po, interesant, nuk karamelizu për një drejtim filosofik eklekticizmi. Eklektikë ishte një drejtim, do më thonë, një drejtim filosofik që janë pajtu që të kundërtat kanë e qojnë përpara temat kur ka kundërshtime, po, e qojnë përpara, po, me pajtim, do më thonë. Prandaj, do më thonë, me një tjetër, do më thonë, unë isha normale kundërshtimet, sepse kundërshtimet e qojnë qashtjen përpara, edhe përsosin. Kështu që i jap kurajo njerëzve që të bashkëpunojnë edhe të, do më thonë, kuadrët familjes që vendimet mës t'i marrin, do më thonë, vetën, po në bashkësi familjare, sepse marrja vendimeve është pjesë e landës edukat qytetare në shkollën fillore. Edhe shumë landë, shumë me rëndësi. Po. Në gjatë kohës administrimit Austro-Hungaris, po, në qëtë shkollën e parë Shqipe, ka qenë edhe landa dienia qytetërore. Edukative, do më thonë, karakter edukativ. Për ta civilizu, do më thonë, të reun. Dhe në familjen e ju i keni marrë vendimet bashkë? Po, bashkë, sepse, do më thonë, marrja vendimeve duhet me plësu vendimi, duhet me plësu disa kritere. Midis tyre është që ti plëtson, do më thonë, dëshirat e shumicës, jo vetëm një individit, por të shumicës. Cili është vendimi më i mirë? Vendimi i cili për shumicën është më i mirë.
Kështu që ajo, do më thonë ato sepse familja, martesa, ka vështirësi, ka ngritje, zbritje, mirë po, është begati, do më thonë, është obligim i se cilit individ edhe individe, është me kriju familje. Sepse është dhurat e Zotit që kur bashkohen dy tri edhe krijon një familje, është një lloj përtrirje e jetës, përtrirje e familjes. Familja është celul e shoqërisë edhe e celul e kombit. Do më thonë, pa këtë përtrirje, nuk mund të përtrijet kombi. Inkurajoj trit, se për shohësit time, po presin, manej dikur, po kalon koha edhe po asine. Po përmenin një fjalë të urtë, me qenë se e kam përfundu në tash librin për që do të botohet, po kam vetëm një qunë botim. Është një përmbledhje, do më thonë, fjallëve të urta, nga 30.000 fjallë të urta i kom përzgjedh. Edhe përgatit, prej 30.000 fjallëve të urta, nga 12 burime. Vetëm 1850 janë në këtë libër, se i kom përshtat për kohës sotit. Ka të tema e familjes, ka aty në këtë drejtim, edhe një për thëmë. Do më thonë, martesa ka obligime, ka hidhërime, ka përgjithësi, por ka dhe gëzime. Kurse beqaria, pra si për femrën si moshli, po beqaria, nuk ka gëzime. Tash, besoj që më kuptojnë mirë, ata që në dilem kurë të kësi. Qa me bo me vetën. Por, është obligim i se cilit njeri që me kriju familje, me vazhdu gjeneratat. Kalojmë nga fotografia e zonjës të një fotografi tjetër. E përshëndesim ne nga kjo studio dhe urojmë më të mirat e shëndetin për të. Shohim regjia nëse do të na ketë gati fotografinë e radhës, profesor. Këtu jam, do më thonë, se një 5-6 vjetë kom punu në gjimnaz. Po. Këtu jam me nxansat ku isha kujdestar une, i klasës. Po nuk po më kujtohet është cila klasë, është e treta me zgabofsha, po, është e treta. Cilin tip nxansave ke dasht ma shumë, profesor? Tash vjen keq që nuk mund t'i di emrat e kuptueshme. Cana është mbi emni, po emni tash kërkoj falje se kom pas këto ditë shumë angazhime. Kom pas. Besoni që isha në dilemë tash sot më arë për shkak se çuditërisht nuk u njeva mirë natën, edhe pak gjumë kom po. Të kaloj, faleminderit shumë për respekt. Këtu vjen keq po, zasa shumë të kanë shumë të mirë, po mendoj që janë të gjithë jetojnë, po, të gjithë janë gjallë, po. Uroj ta shohin edhe të na komentojnë në një farë. Kalojmë të fotografia tjetër. Kush? Këtu tash, mas martesës vjen ajo që e tha, po. Kjo është motra shoqës, po e re. Ma reja prej motra, se në 8 motra. 8 motra? Po, 8 motra, 2 vlla, 10.000. Krahas 10.000 se është me një interes publikut. Krahas 10.000 familja e sajne e ka mbajt një vajzë deri në martesë, se nuk e di me çfarë rrethana ajo ka met e vetme. Po, nuk e di, po edhe 11, do më thonë, 11 fëmijë. Çfarë bamirësie? Po. Do më thonë,
baba i shoqës jeme, vetëm ai ka punu. Vetëm ai, kurse kjo, zoja shtëpisë vjera ime, do më thonë me punë dorë, me që gjana është majtë, po kanë ekzistu. Po, kështu që më strembën të rritë sot, më thonë, se për ndëgjoj, do më thonë që të rritë, po, jo, nuk jam punë une, ose këta di une, ose, po, jo, banes dua, ma përpara, dhe sot a bëj banesë, duhet me i bashku forsat, po, edhe me kriju familje. Kështu që, fëmija i parë është, do më thonë, djali. I pari edhe, do më thonë, është prej djeme. Ndjesia të qenurit prind për herë të parë, besoj është shumë. Është sigurisht, po, kur ka shku në spital shoqja, për të lindë, natën natyrisht nuk më murë gjumi, dhe natën u përcaktova për emen. Do më thonë, atëherë nuk di eshin gjinia, si kur thash që mëson gjinin shumë ma herët. Jo, nuk është ditë, po. Nuk është ditë. Këtu është, do më thonë, 1 vjeç, ose 2, po, përfësisht. Edhe këtë fotografi, unë e kumë po, se aty në shkollë kishim në kabinetin e fototeknikës. Edhe kemi zhvillu filma, kemi bo fotografi. Unë e kojmë martu, kolega i shkollës, ardhëm e ka bo fotografimet aty në martesës. Dhe pasaj ka zhvillu aty. Shumë e bukur. Kështu që këto i kom bo këto fotografivet, dhe tash si simbolike kom marrë këtë dru, këtë fidane. Po, këtë fidane, se është edhe kjo një lloj fidane është, po. Sa e bukur. Fëmija i fidane. Shumë e bukur kjo simbolika fotografisë. E këtë, nuk e di, kunat mi qujtë ma mirë, se sa një gjuhë tjetër, adi, se quhet në jetën e përditshme, po, se është e martune, ka fëmijë, po, e përshëndes, po. Po, shumë e bukur. Edhe djalit natyrisht e përshëndes, se momentalisht e është në Prishtinë, që sa di. Apo? Shumë mirë, shumë mirë. Kalojmë të fotografia tjetër? Këtu tash fotografia nështë mund të identifikoni vetë ju, për ju provokoj, do më thonë, është prej një situate të kështu kaq të lumtur që folem, është një situatë pak më ndryshe. Po. Është zonja Zeynep, kjo? Po, Zejgjane. Zejgjane, më falë, Zejgjane, po. Kjo është nga familja juj, Mulla Hasani. Mulla Hasani, natyrisht, po. Edhe kjo ka vdekje, është ndjerë, po. Sabria, si e ka pas emrin kjo? Sabria më duket. Po, nuk më kujtohet, po, visëm i përshëndes familjet e këtyre njerëzve, i përshëndes prej këtu. Këtu ka qenë, dhe më thonë, shpak mësë më buni edhe diçka me menua, jo, se ku mund tjetë, ju vetë mësë më buni me nëzirë. Unë po mendoj mësë është koha... Këta janë gazetar. Po, koha e ardhjes së trupave, më duket... Kjo është, jo. Kjo është me njerë mas luftës, mirë është, me njerë mas luftës, po. Je afru aty ashtë. Kjo nëse nuk gaboj e ka vëllaune. Po, jeni afru, do më thonë, përse vetë ndjenjat po shilë fotografi që janë në vaj, do më thonë. Këta janë gazetarë, këtu është ardhë një grup nga Kryqi Kuq ndërkombëtar për me intervistu rrjedhën e pengmarrjes. Se gabimisht i quen në gazeta, panele, atë fejtonin që e kom bo, këta janë pengje, jo të burgosur. Këta i kanë majtë për objekte. Të ndryshme, më në fund, atyre i kanë qu, aty janë burë. Po për ndryshe, janë pengje, se janë marë me dhunë, me forcë, në armet. Se janë termat caktume në juridik, në më thëmë për këto qashtje. Pra, këto janë nanat, ka shumë nanat tjetër, po që një këtë pahiri është rrujt, rësisht është rrujt kjo, e keni edhe në libra aty, në ato 2 libra. Kanë qenë këto heroinat, unë personalisht vetë sa misionit jo këmë kushtuar këtyre grave. Prej angazhimit, sidomos të nanave, po, prej angazhimit, me njerë në start, me njerë në qeshor. Në qeshor. U pa që në Gjakov
ishim në periferi. Nuk ishte gazetar, nuk ishte televizion e tjera. Imi shkuj, kemi bo ato protesta i kemi vazhdu në Prishtinë. Në qendër, ku ishtë krejt botat, me gazetare, me televizione, me asin. Bile ka ndodhë edhe natën janë nisur në protest, kur janë djegur Imi shku në çdo javë. Edhe kështu që me njëherë me 6 me zgabof Shakurik, është ardhë ky grupi, po, edhe pa vënes, diku ka 15, 25, nuk po muj me i majtë në datat mend, në libra i kom cek, u bo shpallja e emnave, që janë edhe ku janë. Do më thonë, në këtë kohë nuk kemi ditë na, a janë gjallë, a se janë gjallë. Po vazhdojmë, do më thonë, po vazhdojmë. Për 1%, me thonë vërtetën që janë gjallë, jemi angazhu krejt për një. Për 1% që jemi gjallë. E kam, që thojnë, të ngulitur këtë histori. Kalojmë të fotografia tjetër? Sa vjetë që nikon ju atërë? 25. Po. Endo si keni pas kriju familje? Jo, punoja në radio aso kohë dhe lidheshim, jemi lidhur me telefon me të burgosurit atje, në ditën kur janë djegur burgjet. E më kujtohet. Që këtu është tash gëzimi, prej edhimit. A shë pra martesa ka përgjësi, ka edhime, por ka edhe gëzime. E vërtet. Kurse beqaria dhe jarë për përmeni... Ta mbajnë me këtë. T'ju themi atyre beqarve. Kjo është një mesazh këtu. Kërkoj falje që e përsërita. Ishte shumë e mirë. Këtu është, do më thonë, është nipi i shoqës jeme, këtu është vllau i shoqës jeme, daja, do më thonë, që drejtëroja këtu është. Drejtëroja, po. Ka ndru jetë edhe daja, gëzimi, po ka ndru jetë, për fatë keq i ri, mjaft i ri ka shku. Që kështu është një insert, do më thonë, nga jo kërkimi në lumëturi pastaj kur e she dhe prek me dorë. Shumë i kom radhitu në këto. Shumë e bukur. Se e kom pas, fototeknika ka qenë 6 muaj në shkollën e lartë atje, Prishtinë. Ka qenë shumë lanë të përkat. E 6 muaj tjerë ka qenë automobilizmi, ka qenë fiqa. Shife. Po, në studentat, do më thonë, kemi trajtu, po, punën e grahjes e automjetit. Kalojmë të pas saj fotografie plot gëzim. Këtu është periudha sa ka qenë drejtëroja në burg. Po, edhe atyre kur u morë vesh, praktikisht që kur u morë vesh që janë mirë. Në cilin burg është, po? Ai dënimi që ishte parë, ishte kështu, ishte dënim, unë si jurist e disha që s'mund tjetë, ai dënim s'mund, po është formal jarë, fillimisht, po, se 12-13 vjetë janë dënu. Mirë po, i gjallit, i gjinë të qarja, pa edhe 12-13 vjetë i gjinë të qarja. Këta që kanë humë fëmit, ajo ishte një përzimje e gëzimit edhe i dhënimit, ishte shumë e rëndë, kur vishin edhe më na uru neve në këto nadat, që janë gjithë kërënar, po. E nanën tjetër fëmite vetë nuk i kanë pas. Nuk ishin, po. Ishte shumë një moment, ishte shumë i vështirë, po, do më thonë më pretu. Këtu, pra, do më thonë që aty shoqe eme, është vajza, harmonia, edhe e fejumja. Drejtëros. Unë isha me blet këtu, këto e në blet. Kur shire bletës edhe kënene, edhe këto bletët. Pra, se një 30-40 vjetë kom pas blet, po, tash nuk kom. Ka 7-8 vjetë që s'kom blet, po. Që 10 bas besa i në bo. Se janë begi ka punë me asile. Kalojmë të fotografia tjetër? Sa momente interesante ka një riu njetë. Këtu tash, po, pra vjen afshe jetë atë u zhvillu. Njerë fmit ma ndej nipa mbesa. Po, këta e në 2 nipat, po, djemë të drejtëros, po, të shpis, e ato e kom mesën e parë. është natyra ajo? Se po e njëfë si ishë në zënë se time. është interesant se vajza ka qenë shtatzan edhe është prit me lindë. Po, edhe, do më thonë, ka pas, si më thonë, me lindë, si mas një orientimi, sëtë shemë. Po.
kurse mas tja 3 dite ishte ajo data që u pritshin me ardhë këta, që ishin të marrë peng. Mas 3 dite. Edhe ajo nuk lindi që atyre kur ishte llogarit. Edhe ajo është ardhë, do më thonë, 7 zanë, po ka qenë edhe ambulanta aty. Po jo në pritje, do më thonë. Jo për qiken teme, po ka qenë për të gjithë, se di çfarë emocioni ka atë. Edhe, manene, kur erdhen, atyre pas të janë 1 ditë, 2 ditë e kalin. Kështu që është kjo mesa në një farë mënyre është diçka shumë e lidhur me mua. Me një histori të veçantë, po. Edhe natyra, se natyrën shumë e du, natyrën, se çdo ditë do më thonë, ane i ka shku shta. I frekuenton. Edhe emri natyrë. Po, natyra e ka gjithë. është lidhë mirë. Ke lidhjet mirë, besoj, me një pambesa. Po. Faleminderit, kalojmë të fotografia tjetër. Po vazhdon, do më thonë. Po vazhdon rrida. Natyrisht, jeta është të tillë. Po rritën pakës, ha? Po. Rritën pakës edhe këtu një lloj gëzimi familjar, ndoshta në ditëlindje, nuk më kujtohet, nuk e kom qyrë mrapa datën, s'po më kujtohet, do më thonë. Veç e bukur. Interesante. I përshëndesim këto loqka, se tash janë rritë edhe janë burra. Këtu është, do më thonë, këto e në rritë tani, pakës edhe kjo mesa. Aty nuk më kujtohet se cila apo është... Cili fëmi ka qenë, prej mesave. E rëndësishme që keni shpenzu kohë me ta, kjo është e rëndësishme. Kalojmë të fotografia tjetër? Tash këtu jemi 50 vjetori. 50 vjetori, i grupit. Grupit, po. Nga 64, po, i bike 1400, 2400. E këtu tash kumtesat për përgatitjen e kishte Agim Byci, Shkelzen Regja, edhe Behar Arlati. Se nuk i përmenda me, një trejti ke si mas rendit, në një farminër nuk detalj, po, Behari ka shkru për grupin tonë. Ka shkru në Gjakova Press edhe diku tjetër ka shkru, po, një 2-3 herë. Kurse lidhja, pse Agimin, se mund të pytit, po, ky është poet, është shkrimtare, është shuki klasës ime. Me një klasë kemi qenë. Po, ky ka qenë një talent i veçan, Agimi. Me thonë, nështë pak kush e besën, po, ky gjysën orarit mësimeve nuk vike. Se? Po, nuk vike se ka qenë talent të këtë vetë dhe studius, si më thonë, qysh heret. Do më thonë edhe mungesa nuk i veshin, sepse... Arsytonin. Po, nuk asine. Ka pas, o ko një shtrid, do më thonë, ka leviz, ka shku edhe në shtetet jashtme, qysh si nëzëns i shkollës mesme, edhe në Angli ka qenë, po, edhe kështu që ka dasht, do më thonë, gjuhën, ka shkru, unë e kam, që nuk më kujtu, e kam një poezi të tine, qysh si nëzëns, po, e ftyra e herojt, quat, titulli. Ky ka qenë nëzëns në shkollës fillore, më thënë Puska, më në gjimnazi imi konë me një klasë. E tash, ku ka qenë lidhja? Përveç që imi konë me një klasë, përveç që, do më thonë, ka pas këto shenjat të inteligencës, e ka dash muzikën, ka pas studio në shpit vetë, studio në atë kohë, edhe disqe ka pas. Kështu që na që ishim, do më thonë, po, shkojshim aty me ndëgju muzikë. Muzikë krejtësisht huj, angleze, po, italiane e tjera. E tash, të qenë i tilë, edhe poetë, edhe shkrimtare, edhe dëshamir i muzikës, po, edhe anglishtën, këte e lutëm që të në bënë
edhe ka pas shkëlqyshëm atë kuptes. Po. Edhe ju ka sjell në rikujtesë, besoj. Për fat keq nuk është ajo, por është e kemi CD-n. Po. E kemi CD-n, aty është ajo. Po. Andej në behari po ashtu për rrjedhën edhe impaktin e grupit, formën e vet. Ky si muzician. Kurse Xeni po ashtu ka një rol shumë të madh në 50 vjetorin, sepse krahas Tomor Rukës. Po. Nuk e di Jo. njefni, po nxënësi imi ka qenë. Por dashamir i kësaj muzike. Dhe ai në Kanadë, në Toronto jeton, ai është iniciator që e ka bo një revist Rocatelli, kështu Rocatelli apo diçka të ngjashme, është quajtur ajo, edhe e ka botu, domethënë, edhe shkrime për grupin ton. Edhe ai, si më thonë, është nismëtar edhe nxitës që na me e këntu, domethënë, 50 vjetorin. Edhe bashkë me Xenin, edhe Xeni e ka shoqëruar atë çështje, më ka lidh mu me telefon me Tomorin, po Tomorin motis se kisha pas si nxënës që kom pas, kështu që ka qenë një urlidhse. Kalojmë te fotografia tjetër. Këtu tash jeshim në vizitën e dytë në Kanada. Te vajza, në mes aty ku kam vajzën, po. Vajza është martune, po vajza dytë. Dyta, po. Ose fëmiu i vogël, për 3 fëmijëve që kam, i fëmiu i fundit. Jeton në Kanadë dhe ju shkoni vizitoni atje. Po, shkojmë, po, herën e dytë. Këtu jemi te lumi Niagara dhe ujvarja e Niagaras. Po që pak do përshjeta, por është një fuqi e jashtëzakonshme e madhe e ujit. Një mas e habitshme është. Me siguri, po dhe. Një mas e habitshme. Stërpikat që është e naltë, sa që për poshti stërpikat gjithë në naltë. Interesant, besoj, imazh i bukur me po. Aty, 3 herë kemi qenë në Kanadë, ka 3 muaj e sa kemi ne. Gati një vjetë në bjesë e kemi ne. Kemi mishë një jashtëzakonisht të i përshëndesën nëse shohë këtë emision. Patjetër. Tash rrjetet sociale, ky emision shihet kudo. Kalojmë te fotografia tjetër. Këtu tash jemi te me zgabosha 40 vjetorin, se po se të këtu shumë data, se nuk po është bashkë e mundshme, edhe nuk mrina unë me shenu. Ka rëndësi data. Është 40 vjetore me zgabosha, ose 50 vjetore. Po. I maturës, gjimnazit. Pra, Shqipe Zherka, nëse zgaboj kjo. Po, Shqipe Zherka, kolege, po, e fizikës. Këtu është kjo në poshtë jo, nuk po e një. Nëse se në bjen man tash për njëfni ju në njënin. Po, atë Jusufi atje nalt nëse nuk gaboj. Po. Tjetër jo, s'po njo. Arsimtar kujdestar e në gjallë është, po, Zhubi, po, ka këtu që kanë ndru jetë, po, qëta zhvonë kanë ndru jetë, Ramiz Raci, po, Gjatë Patoku, kanë ndru jetë, Aslan Luzha. Po, Aslani në lagjet e unë atje, po. Shumica janë gjallë, më duket po, Ali Qekaj, më duket po ashtu, kanë ndru jetë, po. Në më thotë ju ishit ajo gjenerata, edhe u takuat pas sa viteve interesante. Kjo, në muze, kjo, që po ne këtë është në Belgjan. Po du me kujtu edhe unë, po së kam kujtu edhe, po e di. Karshi komunës, po. Që kështu... Interesant. Kujtimi bukur, kalojmë të fotografia tjetër, shofim qka kemi në fotografin tjetër.
Këtu tash jemi me një gazmen, nuk e di, diku që jemi konë thirrur, po martesa, fejesa, diçka, po. Të më thonë, tu artë, tu Tregon profesor, me Tritëroja, ne të gjithë e njohim për punën e tij që bën edhe pothuajse ka qenë në secilën familje. Ka marrë elemente më shumë nga ju apo nga bashkëshortja? Po, me qenë se na si familje, se pra, si stregohet edhe djeli Agjës, është tash penzion, ka qenë drejtori i shkollës muzikës në Prishtinë. Po. Edhe këngëtar, edhe kompozitor, kështu që me një familje jemi konja 5-6 muzikës. Po. Shkollën e mesme të gjithë e kanë kryer në Prizren. Shkolla e parë e muzikës në Kosovë. Kështu që ka marrë, domethënë, prej meje, po edhe prej Agjëve. Edhe prej Agjëve, Burin për shembull, Burin, po, ka qenë në Beograd me një takim të nxënësave me Burin. Bukur, kaloj. Kështu që ka marrë mirë, po çështja e punësimit, se kaloj ajo periudha kur mund me asine kanë pak lanë, 2-3 lanë pa kry juridikun, po, se ndodhi lufta, ndodhi edhe atje marrja peng, po, kështu që ato 2 vjetë, do më thonë, ishin, por, me që thotë jo mi lumtur që kjo shka është e mundur, është, po, kemi pas fatën që thotë, po, kështu që ka marrë, do më thonë, po, ma shumë ka muhabet me none, naturisht, sa me mu, po, se une, sa herë hinë, në gjonë me letra në tavolinë, po, ose në kompjuter, kështu që... Nana, hajde djali jam, u lodha e mira, ke hongëra. Si zdi nanat, një u qëndru prapa. Kalojmë të fotografia tjetër këtu... Këtu jemi në këtë kompletin e 2 librave të dyta. E ki promovu edhe në Prishtinë, nëse nuk ka bëj edhe në Gjakov. Pra, këtu jemi në Gjakov. Këtu jemi në Gjakov. Edhe në qatë ko, krejt barën e organizimit e ku marrë une, sepse profesor Masari ke me shëndet jo mirë, edhe profesor Gjevati po ashtu i vjetër, po, edhe ende nuk ishte zgjedh kryetari i ri, se asine, edhe une krejt organizimi e ku mbo me fuqi vetanake, bile ky kryetari tash i sotshëm, pas shkru një koment, po, ishte një promovim ndryshe nga të tjerat. Shumë bukur. E bukur, kjo këtu kemi Bugjovi. Shiko pra publiku kështu ka qenë në salën e Pallatit Kulturës, salën e madhe. Plot, do më thënë, sala plot. Po, sala plot. Dhe në librin e parë ka qenë kështu plot. Jusuf Bugjovi, këtu kush është? Këtu është akademik Mehmet Halimi. Mehmet Halimi, po. Këta 2 njerëz janë njerëz më kompetent për recenzimin e librave e kësaj teme. Këtyre temave. Do më thonë se kombinohet gjuha dhe historia të dytë. Kjo është dialektolog. Kretë troje shqiptare i ka në komb i ka shëtit për ta trajtu dialektologjin. Dialektologjia është kush që donë teren. Edhe është shumë, sigurisht me hinë në YouTube, është Mustafir shpesh në televizione, edhe tek Daud Demaku. Te Daud Demaku. Këto kom recenzent, po, qysh para një vjeti, se ja kom qu do shkrimin, se ka 7-8 muaj që është i kryne. Edhe e ka pëlqy këtë librin tash që... Librin me fjallë të urta që ishte, po. Bukur shumë, kalojmë të fotografia tjetër. Pra, nuk është letë mi pru këta njerës për Prishtinës. Dhe me mbush salën plot edhe në biblioteken kombëtare. Për herë parë ku folë me Jusuf Bugjovin, kërëm shku me ofru materialin për asine. Edhe i kom thonë faleminderit, edhe nëse se pëlqen, ti vetëm
këqyre herë. Se kur ta sheh, ma jep një koment. Jo, e merr vesh. Atëherë e ka bu recensionin. Këtu jeni në bibliotekën kombëtare. Këtu tash është promovimi tjetër, atje në Prishtinë, po. Ky Jusufi nuk ishte në udhtim për librat në Amerikë me qu. Din atë periudhë. Po. Edhe kështu që nuk mujtim për më ardhë në promovim. Tekstin, recensionin e tij në ka lexu Indieri Tahir Bakalli. Kalojmë te fotografia tjetër. Këtu të më thonë të dorëzu familjarëve, të atyre mësuesve. Po. Materiali, po. Një në libër ishte kjo, ajo tjetra ishte mësuesit misionar. Mësuesit e Gjakovës misionar në 3 vat shqiptare. Se kanë punu në këtë 3 vat shqiptare. Në qytete tjera, po. Jo vetëm qytete tjera. Por edhe në Shqipëni, edhe në Maqedoni, edhe në Malzi. Ama misionar. Po, misionar, prandaj misionar. Po. Këtu e në tash kompleti i tretë i librave, po, 2001-shin, profesor Shërqet Sanasi, po, profesor Arben Hoxha, 2 herë doktor i shkencave, i historisë dhe i gjuhës. Ka qenë pjesë e këtij emisioni. Kështu që këtu ishim, domethënë, në rastin e promovimit të këtyre 2 librave, që aty janë mbledh ajo pamja e 2 librave. Librave, po, shihet aty. Mësuesit, tash këtu janë mësuesit mësuesit e Gjakovës pishtar të Kosovës dhe arsimi shqip në Gjakovë dhe rrethin. Sepse me pish i kanë hapë shkollat në për Kosovë. Po. Do më thonë 27 vjetë ma vonë. Këta janë produkt i shkollës normale të parë në kretë Jugoslavinë, që është hapë në Gjakovë, në 46-it. Pra, që kjo është brezi i tretë, që ta dini. Kalojmë të fotografia tjetër? Këtu tash ishim në promovimin e Prishtinës, po, që ishin Sen Binaku. Po, Sen Binaku, profesor Fatmir Kripa, edhe Musa Dobruna. Po, vllavi i avokatit Sokol Dobruna dhe të tjerë, edhe Agja. E kemi pas në një dokumentar. Dokumentar, po. Pjesë të... Une këto kom pas pjesë e arkivit gjallë. Se ne që mirë me lëmtime, arkivin e gjallë i konsiderojmë këta njerëz të vjetër që kanë përjetu, do më thonë, kanë përjetu pjesë aty në sistemeve, natyrisht qartë. E bukur edhe kjo fotografi, duke sikur jemi ka fundi, nëse nuk gaboj edhe 2 fotografi. Ceni ka pas rol në promovime. Po. I kom dhonë pjesë, po, sekuenca që ka aty këtu në një citat të personaliteteve të njohura. Të cilat i ka interpretu. Po, i ka interpretu. Është i jashtëzakonshëm. Këtu një nga dhuratat, do më thonë që ja kom qu, edhe babës Momin, me qenë se prej atyre babajve të parë, ka qenë është aty në liber. Baba Qazim Bakalli, që ka qenë mësues, do më thonë, i qasë shkollës që ju thash, që tashti... E kom studiu në detaje, sepse kom bo një dokumentar për kontributin e Qazim Bakalli. Unë moti, nuk e dhja, është aj dokumentari juja, po ma heret, do më thonë, e kom dëgju pak pa dekë, që ka pas një... Ja, na kemi bo ma vonë. Ma vonë njerëzit që thonë për punën e Qazim Bakalli. Jo, unë e kom një ato vetë. Ti ki ndëgju një pjesë, di kur tregon. Që ka thonë që kur kanë pytë për sa 100 vjetë. Ma ne e kom hullumtu edhe analizu edhe për punë ditë lindjens. E kemi fut në dokumentar edhe atë thjesht atë video në qizim ti në një intervjist. Edhe qëtë fotografia e Sami Frashër, sepse... A kanë qenë Bektashi vëzërit Frashëri, natyrisht. Kalojmë të fotografia tjetër.
Nëse nuk gaboj është e fundit, e kompletuara. E fundit. Kjo pakës është Qërshia mbitor. Se jemi ma shumë këtu pakës. Po. Jonë do më thonë është pjesa e drejtëros, me nusën që është e rrethit jujt, është që e bo Gabjeni juj, po. Plus kolege. Edhe tash Knene është qika e madhe, harmonia me burin, po që i përshëndes për i këturit, edhe dhondri, do më thonë, në Kanat atje që është, po, këta në Kosovë këtu, Kosovë është bo kjo fotografi, me rastin e një gazbendi, në zgabofsha po të nipit, po. Që natyra aty nga këti nipit që është Si loqë, kjo natyra, kështu ishte edhe si nxënës e shkollës mesme. Plot gaz rezaton të një farloj dashurie. Që kjo është nipi i Mullasanve, kjo është nipi, po edhe ajë nëske, ajo është liri maj miri, ajo është liri. Kurse kjo, po une e nguci, thëmë ti e lirë kumpiri, liri kumpiri. Mirë shumë. Kjo e Roni, Roni ka linë mas luftës, të mësë masi ushu Detroja dhe Marona. është një dhuratë e mirë për juve gjyshërit. Emin, bile kemi ra ndërt, se si ma janë gjitë, kishte asine mirë, po Detroja kishte pas piketu mirë këtë emin. Ronë, sepse po jetonë. Kështu që kemi një loj azgoni, është bukur një loj azgoni, është e serios shumë, po shumë serios, po... Mirë shumë. Profesor, faleminderit me këtë portret bukur edhe përmbyllim këtë diskutim të sotëm, sepse gjithçka nis nga familja dhe përfundon me familje. Kështu ndodhën në këtë emisionet tona gjithmonë që e fillojnë me familje, por edhe përfundojnë me këtë portretin e bukur familjar me idenë se tash është koha me i marrë ato sukseset për cilat pikrish për çfarë keni punuar një jetë të tërë. Me sjell pak lumturie, optimizëm. U knaqa bashkë edhe shijova këtë bashkëbisedim me ju. Po thëmë, pakës rrethana jo të përshtatshme, se po thëmë 2 ditë qashtu jem dalë në përstoft me biciklet, edhe më duk që po më nalët zoni. Kemi fatna, unë kam fat, nuk më dështojnë mustafirët. E qela pakës viti i thash pitëm shoqës, a është në regull e jo, po e thusë. Turoj shëndet, unë edhe takohemi prapë në emisionet tona të flasim tash për këtë veprën e ardhshme të cilën po prisni ta botoni, edhe ta... Ti keni shëndet. Pa tjetër, faleminderit shumë. Edhe sukses. Edhe juve dëshëroj të dhe syrit. Faleminderit që ndave historinë tuaj me shikuesit tanë. Përparim të plotësoni kushtet, të bëni më të mira kushtet. Faleminderit shumë. Të bëni më të mira kushtet, se Gjakova njihet, do më thonë, si qendër, po kulturore, arsimore, kështu që duhet edhe me qenë edhe qendër edhe mediatike. Po. Uroj që të ndigjohet zone juj sa ma mirë e sa ma shumë. Faleminderit shumë. Ne kemi përmbyllur këtu diskutimin e sotëm të dashur miq. Faleminderit që na ndoqët. Vazhdoni të na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale dhe të propozoni emra bashkëpunëtor për cilët ju konsideroni se do të bëhen protagonist të këtij emisioni. Natën e mirë dhe takohemi të martën e radhës. Mirëmbëjtje.